Në klasën e 10 të shkolla Akoli Dromeno me sistem të plot janë regjistruar 30 nxënës, duke patur një rritje prej 50% në krahasim me një vit më parë. Këtë vit shkollor, vitin 2022-2023, numri i nxënësve në lidhje me vitin e kaluar ka rritje. Me një numër mjaft mall, kemi arritur deri në 30 nxënës vitet e para, gjithmonë bëhet fjalë për shkollën gjimnazin me kohë të plot, ndërsa gjimnazin me kohë të pjesëshëm numri i nxënësve vartan një metër i njëjtë me atë vitit e kaluar, jemi në rregull me numra. Tek gjimnazi me kohë të plot, edhe në klasat e ndërmjetme, kemi pas mjaft kërkesa për regjistrime, të cilat janë realizuar nëpërmjet edhe drejtorisë arsimore ZVAS Shkodër, duke parë cilësinë edhe viteve të kaluara dhe punën e kënaqshme të mësuesave. Ka arritur që këtë vit kemi një numër mjaft të madh nxënësish në gjimnazin me kohë të plot. Tek sistemi me kohë të pjesëshme ka interes të lartë të nxënësve që vinë në zona të ndryshme. Deri më tani ka patur 70 regjistrime për vitin e parë. Për sa i përket gjimnazit me kohë të pjesëshme, zonat që vinë janë nga më të ndryshmet, kemi që vinë nga Malësia Male, kemi edhe nga Vaudejsi, kemi nga të gjitha sepse është njërë nga shkollat e vetme në zonën e Veriut pothuajse që është me kohë të pjesëshme. Pa e në ata vinë, interesimi është shumë i lartë, si çdo vit, jemi të kënaqur me këta. Një vit më parë në klasat e 10-ta kishte 18 nxënës tek sistemi me kohë të plot. Këtë vit rritja e numrit të regjistrimeve ka sjellë siguri edhe tek vazhdimësia e procesit mësimor dhe e plotësimi i orëve të punës për arsimtarët. Ajo që mbeti të risi në këtë shkollë është afrimi edhe nxënësve në klasat të ndërmjetme, si klasa e 11, që për stafin e shkollës është 8 pozitive.